Tradita dhe kultura janë dy aspekti mjaft të rëndësishme që dalojnë popujt mes tyre. Armenët ose vlehet e Shqipërisë janë pjesë përbërëse e popullit dhe shtetit shqiptar. Komuniteti Aromun është i prenishëm edhe në Elbasan. Ata kanë tradita, gjuhën dhe zakonet e tyre për të cilat janë kujdesur t'i trashëgojnë ndër breza, ndërsa kanë nisur përgatitjet dhe kremtimet për festat e fund vitit. Ne vendosëm të vizitojmë shtëpinë Andon Kristos, i cili jeton me vajzën dhe mbesën e tij. Sa po hymë në shtëpi, shohim që banesa është zbukuruar dhe ndriçuar me dritat shumë ngjyrshe. Siç e do zakoni, gratë e shtëpisë janë kujdesur të pastrojnë dhe rregullojnë çdo gjë. Është gjithë muaj dhjetor, fillon, krijohet një ambient i gëzueshëm për të gjithë familjet, të cilët presim edhe krishtlindje dhe kryesisht në këtë fazë, domethënë ai gëzim ndjehet në të gjithë familjet, në të gjithë dhe krijohet një ambient festiv. Me të cilën njerëzit fillojnë të bëjnë ato përgatitjet për ta pritur sa më mirë. Aromunët i takojnë besimit ortodoks, andaj për ta festa e Krishtlindjes ka mjaft të rëndësi. Andoni thotë se të paret që çelin kremtimet, janë fëmijët e më pas festimet, arrin pikun më 25 dhjetor, ku të shumta janë ëmbëlsirat e gatuara dhe shpërndarja për miqtë e të afërmit. Në prag të Krishtlindjeve, që është data 25, në darkë, fëmijët vijnë në përshdo familje të rokasin edhe këndojnë ato këngë tradicionale dhe çdo zonjë shtëpie del ke dera dhe i mbush duart me mbëlsira, me fruta e me ra. Në datën 25 në mëngjes, sapo lind dielli, familjet shkojnë në kishë edhe ashtu të gëzuar, të veshur, të zbukuruar siç janë, edhe dëgjojnë atë lajmin e mirë të lindjes së Krishtit. Edhe për armenët, viti i ri angazhon të përgatisin gatime të shishme. Gjiriteti është mbreti i tavolinës. Ai gatuhet me përshesh, shoqërohet me një gotë verë, ndërsa në tryezë nuk mungon byreku dhe frutat. Vajza Andonit na njeh me gatimet e një amdhise vlehe. Si fillim ne përgatisim këtë përsheshin me bukmisri, me lëngun e rikës ose gjelit, sipas dëshirës. E pjekim, në fillim e zijem atë gjelin dhe pasaj e pjekim. Dhe me lëngun bëhet përshesh me bukmisri. Më pas mund të bëjmë byrek dhe bëjmë në formë rrethi, si që është tradita që bëshin në natona. Dhe kemi arat të cilat nuk mungojnë kur në tavolin, vera e kuqe, që është në pije e domosdoshme, frutat. Tryeza e fund vitit nuk mund të nënkuptohet pa ëmbëlsirën tradicionale baklavan. Pavarësisht asaj që shitet në dyqane e supermarkete, shija nuk mund të jetë një lloj me ato që përgatisin anëdhësat në shtëpi. Bëjmë dhe baklavan, e cila mblidhen të gjitha gratë, e zënë brumin dhe e tërhollin duke ndihmuar njëra tjetrën dhe shtrojnë. Dhe kjo është ëmbëlsira, domethënë, tradicionale vitit të ri. Urime në gjuhën e tyre për një vit të ri të bekat. E sa më shumë shëndet nuk mund t'i mungoj trokitjes së gotave, ndërsa pas mesnatës tryezës si bashkohen edhe fëshinjet afërm. Sa po ora shënon 00, një zvërshim i urimeve nëpërmjet telefonit përmisht, ndërsa në shoqërinë e programeve festive të televizionit, pritet zgjuar viti i ri, e nesër mja parashikohet një ditë intensive, me vizita dhe urime tek të afërmit. Festohet edhe viti i ri, i cili festohet në të gjithë familjet, është bërë një praktikë tashti e re që familjet të gjithat që janë aty ku janë, domethënë, bëjnë këtë vizita ke njëri tjetri për vit të ri, edhe normal që mbasi ndërrohen vitet, deri në ndërrimin e viteve, ngrejnë atë urimin për vitin e ri, japin urimet për të patur një vit të suksesshëm, me shëndet, me paqe dhe me marrëdhënie shumë të mira midis njëri tjetrit edhe në shoqëri. Në gjuhën e nënës Andon Kristo përcjell këtë urim për komunitetin e tij, por edhe për të gjithë shqiptarët. 2020 ishte një vit që askush nuk do të dëshironte të përsëritej. Orarit i tutë sërmëje ju cidoj ju sëmët, hëros kërqunur, hëros anunohë, Sënëtati shtuti gjinesris, një aflët bunës që së unan mbare sibë. Ja kërosh të tëtës. Vlejtë e Shqipëris në përshekuj këdo që shëndronin për tjetuar,
Pikë së pari ndërtonin kishën e parë dhe shkollën e parë. Kështu ka ndodhur edhe më vlehët e Elbasanit. Tashmë ata janë vlerështuar e qytetit.